Kriu i shtetit Bujar Nishani zgjodhi që të uroj besimtarët katolik për festën e Pashkëve nga kryeqendra e veriut Shkodra, të veçanta i cilësoj këto Pashkë për shqiptarët për dy momente, shenjtërimin e Nën Terezës dhe shpalljen e martirëve të fes, ndërsa për klasën politike, presidenti ka apeluar marrjen e përgjegjësive që u takojnë. Problematikat e mëdha që shfaq sot shoqëria shqiptare, që nga e humbja e besimit, problemet e mëdha ekonomike që kemi, problemet e ndryshme që kemi me shfaqje dhe luftën kundër korrupsionit, ndaj krimit organizuar, të cilat janë një keqje e madhe për çdo qytetar, për familjet tona. Në radhë të parë përgjegjësia e ndeshjes me to është pikërisht e klasës politike dhe unë pres të shoh angazhime reale të gjithë aktorëve të angazhuar në institucionet e shtetit shqiptar. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka zgjedhur që të jap urimin e tij për të gjithë besimtarët katolik në faqen e tij në Facebook. Kreu i qeverisë shkruan gëzuar Pashkët. Nga Shkodra zgjodhi që të uroj besimtarët e krishterë dhe kreu i opozitës Lulzim Basha, i cili në këto Pashkë duket se ka gjetur paqen me Josefina Topallin, pasi janë shfaqur krah njëri tjetrit. Së është kjo ditë edhe ringjallje për lirinë, ringjallje për demokracinë, ringjallje për zhvillimin, përmes dashurisë në Zot, dashurisë në Atë dhe dashurisë për njëri tjetrin. Gëzuar Pashkët. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha më herët ishte edhe në Lezhë, nga ku uroi besimtarët e këtij qyteti. Ndërkohë, nga Katedralja Shëmpali në kryeqytet kanë shprehur urimet e tyre kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe kreu i grupit demokrat Edi Paloka. Fabula e Pashkëve është një fabulë shumë e bukur, edhe kumti i ringjalljes Krishtit është kumti që drita e mund errësirën, që puna e mund dunën, edhe që jeta e mund vdekjen. Ndaj dhe shpresoj dhe punoj për një qytet ku të gjithë bashkë të kemi më shumë jetë, më shumë dritë edhe më shumë punë. Dita e Pashkëve në fakt është dita e ngjalljes shpresës, dita e ringjalljes për cilën shqiptarët kanë aq nevojë sot që t'i rikthehen një jetë më të begat. Pjesë e urimeve ka qenë edhe kryegjyshi botërori i Bektashinjve Edmond Brahimaj. Qofshin gjithmonë bashkë të bashkuar se si na do dhe Zoti, gëzuar për shumë vjet.